Temja është vendosur në qendër të mbrojtjes, ka zëvendësuar Becin. Mehmeti me numrin 19. Të shohim kë ka zëvendësuar Danaj. Raboshta ka gabuar në pasim Mehmeti, i sapo futur në lojë. Në minutën e 15 të pjesës dytë kemi një lojtar, kanë hyrë Danaj, Mehmeti dhe Temja, ndërkohë që kemi një lojtar të skuadrës së Beslidhes të dëmtuar është numri 26 Asante. Numri 26 i skuadrës Beslidhjes është i dëmtuar. Kapiteni Alcani ka pasuar në krahun e majtë të Raboshta në dy luftim me njërin për mbrojtjet e skuadrës mike, por ka pasuar mirë të gabuar dhe kanë përfituar. Është përsëri skuadra e Beslidhjes me topin zotërim. Mehmeti ka vonuar pasimin, e ka mbajtur më shumë se duhet topin Ramilli, e ka dërguar për tek Alcani, pastaj Marku, dhe kemi një rëvënje anësore në favor të skuadrës mike, teksa kemi mbërritur, po shkojmë gradualisht. Jemi në minutën e 18 të pjesës së dytë të ndeshjes. Rezultati vazhdon të jetë gjithë 1-0 për skuadrën mike, me atë gol të realizuar që në minutën e 34 të pjesës së parë nga Kosic. Ndërkohë që skuadra e Beslidhjes me fillimin e pjesës dytë ka bërë disa zëvendësime dhe po dominon lojën, është në kërkim të gjetjes së rrugës së rrjetës, por deri në këto momente nuk ka mundur ta realizojë një gjë të tillë. Kanë gjujtur disa herë nga distanca, por dhe brenda zonës së rrëpsisë lojtarët e skuadrës vendase është tani goditja nga këndi. Nga ana skuadrës së Beslidhjes është goditje dënimi, në fani goditje nga këndi, nga krahu i majt i sulmit të skuadrës lezhiane është Mehmeti, i cili ka harkuar brenda zonës, ka ndërhyrë mbrojtja, e ka larguar rrezikun
por përsëri me topin zotrim janë futbollistët e skuadrës Beslidhjes, është Onana, por ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar numri 26 Asante, por i cili është futur në lojë në pjesën e dytë. Një Njëzet minuta loj. Tani kemi një zëvendësim tjetër. Është larguar portieri i skuadrës mike dhe vendin e tij e ka zënë numri 30 Ivico. Është larguar Nani dhe vendin e tij e ka zënë portieri tjetër Ivico. Zëvendësimi kryer në minutën e 21 të pjesës dytë. Kemi një topi ka dalë jashtë mjeve kufizuese. Goditje nga Kandi. E dyta në këtë pjesë topi ka shkuar nga mesi i fushës në drejtim të krahut të Maj, pastaj Onana e ka pasuar djathtas për tek Aramilli, i cili e kthen topin nga thellësia e sulmit të skuadrës Beslidhjes në zonën e rrëpsisë tek portieri. Aksioni shpejt, Alcani, gjithnjë Alcani nuk ka mundur ta zotroj topin, u përpoq, por pa mundur dot, pasi mbrojtja është treguar e kujdesshme. Është një me futjen e Antonio Markut në lojë në pjesën e dytë. Kemi spostim të Alcanit, po në krahun e Majt, por në mesin e fushës, i cili hera herës kërkon edhe vind sulmuese, pra një mbrojtës, një lojtar me tipare mbrojtëse. Spostohet në pjesën e dytë. Në mesin e fushës, ndërkohë që duhet teksuar që Lezhani Alcani në këtë ndeshje ka dhe shëritin e kapitenit. Kemi dy zëvendësime. Për skuadrën mike, por edhe një zëvendësim për skuadrën e Beslidhjes.
Është larguar portieri Molla dhe në vendin e tij luan portieri i ri Gjoka. Ndërkohë që ka lënë fushën e lojës edhe kapiteni Alcani shiritin e kapitenit të kësaj ndeshje. Të shohim se është largohet sa duket është numri 5. Topi gjuajtur me tepër forcë. Ramili Ramili në krahun e djathtë me topin zotrim ka lëshuar Onana është mbajtur në mënyrë të parregullt nga lojtari me numër 26 Asante, i cili ka marrë dhe kartonin e verdh në këto momente pasi e ka penguar lojtarin e skuadrës Beslidjes duke ndaluar me duar. Ka rënë disi ritmi i lojës, kundërshtet skuadra mike brenda zonës rrepsisë ka gjujtur dhe topi ka kaluar gjithë pasqyrën e portës dhe ka dalë jashtë vijave kufizuese të fushës. Ishte një aksion i shpejt i skuadrës mike dhe sa duket jo nuk kemi goditje nga këndi pasi topi nuk është prekur nga mbrojtjet të skuadrës së Beslidjes, të cilët nisën një aksion kansase, e ka kthyer prapa për Onanën, i cili me tepër forcë tentoi ta dërgon topin tek Biba, por pa mundur. Janë lojtarët e skuadrës mike që janë zotrues të topin në të moment, aksion i shpejt i tyre. Ramili, Marku, gjithë një Marku e ka dërguar mjaft bukur nga mbrojtja në vijën sulmuese. Moment i vështirë, akansase dhe kemi goditje nga këndi. E treta në këtë pjesë nga 5 të tilla në krau i majt kemi një goditje nga këndi. Onana e ka harkuar, po ndërhyn aty mbrojtja me mjaft saksi. Aksion i shpejt i skuadrës mike me topin zotrim, por ka ndërhyr aty me shumë saksi mbrojtësi i skuadrës së Beslidjes Marku, i cili ka neutralizuar këtë aksion të rrezikshëm për portën e skuadrës së Beslidjes. Është ka një
përplasje fizike, do të thoja, por pa problem. Është skuadra vendase që përpiqet ndërtoj një aksion Raboshta, e ka nisur mjaft bukur për Akansasën, gjithë një Akansase ka pasuar për tek Biba, i cili ka humbur një rast mjaft ideal. Një top shumë i bukur i dhënë nga Akansase. Një aksion i bukur i skuadrës së Beslidjes ishte Raboshta në mesin e fushës, pasoi mjaft bukur për Akansasën, i cili pa u të zbuluar Bibën dhe i pasoi topin brenda zonës, por ky fundit ka gjuajtur në mënyrë të papërgjeshme, do të thoja, pasi mënyra se si ekzekutoi topin e goditjen linte shumë për të dëshiruar. Temja ka ndërhyrë me kokë, ka larguar. Ka një farsoj egoizmi, do të thoja, tek disa prej lojtarët e skuadrës së Beslidjes, veprime në jo pak raste. Ramilli ka ndërhyrë me kokë, pastaj Mehmeti, Biba, Mehmeti, Ramilli e ka kthyer prapa për portierin e ri të skuadrës së Beslidjes. Danaj ka pasuar për tek Akansase. Danaj ndërkohë ka marrë edhe shiritjen e kapitenit. Sa duket në këtë ndeshje stafi e ka çmuar të arsyeshme që shiriti i kapitenit të përkas lezhjanëve, pra lojtarëve lezhjan, në fillim të pjesës parë, derisa u zonësuar u mbajt nga Alcani, dhe tani nga po një lezhjan tjetër, por sulmuesi Danaj, i cili është në krahun e majt të sulmit të skuadrës Beslidjes, është një sulmues me eksperiencë, një lojtar që në momente të caktuara decisive ka aftësinë për të zgjidhur situata. Pra është një nuhatës i mirë i golit dhe në shumë raste dhe ndeshje decisive ka qenë ai që ka zhbllokuar rezultatin e sa duket edhe këtë ndeshje atë mision ka momenti vështirë dhe të gjitha mundësit i kishte një tjetër futbollist i skuadrës Beslidjes, sa duket të shohim është Akansase, sulmuesi me numër 99, pasi mori një top shumë të bukur nga i djathta e sulmit. Kërceu fort me kokë, por pa mundur ta dërgojë në rrjet. Dhe kemi patur një moment përpara këtij rasti, ka shpërdoruar Biba dhe tani shpërdoron edhe Akansase, ndërkohë që vazhdon epërsia e skuadrës vendase, por duhet thënë që hera herës edhe skuadra mike kundërzbret rrezikshëm, pasi lojtarët e saj, siç e tham edhe në komentin para rëndës, janë lojtarë që luajnë mjaft mirë me topin dhe pse jo do të përgatitur fizikisht. Onana, Ramilli, Biba, Raboshta, Biba, gjithë një Biba ka pasuar mjaft bukur për Alcanin. Jo, më falni, ka qenë teksa pam fillimisht shiritjen e kapitenit, por Alcania ka lënë fushën e lojës dhe ka lënë shiritjen e kapitenit Danajt, sulmuesi me eksperiencë i skuadrës vendase,
Danaj. Akansase, Raboshta. Gjithë një Raboshta ka pasuar mjaft bukur brenda zonës për Bieber, ndërkohë që Raboshta ka pretendime tani për mos lëvizjen e shpejtë dhe në kohën e duhur të Bibës për të marrë topin përpara se sa ai t'ia pasonte. Dhe tani kemi një goditje nga këndi. Është goditja e 6. Nuk ke morën vesh televizje të Arkansase sa të ishte mbrojtës nuk do të kishte vepruar më mirë se sa siç veproi kështu, pra ndërhyrje të largoi topin nga zona e skuadrës mike, ndërkohë që detyra e tij është tjetër, pra ta sulmoj portën e skuadrës mike dhe jo ta mbroj, po gjithsesi ishte një veprim spontan, do të thoja i tij, që nuk na la shije të mirë, ndaj dhe po e themi ka skuadra vendase po përpiqet të barazoj rezultatin, por pa mundur ta bëj një goditje tjetër nga këndi, nga krahu i majt, një gjujtje dhe sa duket gjyqtari ansor të shohim nga këtu na u duk sikur topi është prekur me dorë. Kemi një karton të verdh për njërin nga lojtarët e skuadrës mike të Aramejsk Strianska. Të shohim sa duket kemi 11 metrësh. Po 11 metrësh në minutën e 38. Në minutën e 38 të pjesës dytë 11 metrësh dhe Raboshta është përballë topit dhe skuadra vendase Beslidja i ka të gjitha mundësitë për ta barazuar rezultatin. Raboshta ka gjujtur dhe barazim 1-1. Pra Jasmin Raboshta ka barazuar rezultatin në minutën e 38 të pjesës dytë të ndeshjes. Pas një 11 metrësh të akorduar nga gjyqtarja kryesore Pietrushaj, e cila ishte brenda zonës rrepsis dhe ka parë, por ndërkohë edhe është sinjalizuar nga ansori dhe në konsultim me njëri tjetrin, Pietrushaj ka vendosur, ka drejtuar dorën tek pika 11 metrësh, ndërkohë që ka ndëshkuar edhe njërin prej mbrojtësve të skuadrës mike. Pra jemi në më pak se 5-6 minuta lojë. Rezultati është i barabartë 1-1, ka shënuar në minutën e 34 të takimit të pjesës parë Kosic për miqt e ka barazuar në minutën e 38 Raboshta. Në minutën e 38 të pjesës dytë. Në minutën e 38 ose në minutën e 83 të lojës është Ramilli, i cili ndaj tij është ndryrë në mënyrë të gabuar nga njëri prej lojtarëve të skuadrës mike. Raboshta ka pasuar mjaft mirë për tek Biba i top brenda zonës, i cili e ka kthyer, por pa problem ndërhyn me qetësim mbrojtja. Raboshta ka pasuar
dhe rivënia ansore veprime mjaft të mira të sulmuesit Raboshta, një sulmues me eksperiencë, një lojtar mjaft i domosdoshëm në radhët e skuadrës. Është Temja me numrin 3 i futur në pjesën e dytë, Onana. Gjithë një Onana ka pasur mjaft bukur për Akansasen, i cili nuk e di çfarë ka sot ky lojtar, i cili ka gjujtur por pa problem për portën e portierit të skuadrës mike. Ishte një moment që mund dhe duhej të shfrytëzoj më mirë nga Akansase, por ai preferoi të quaj shpejt, por në mënyrë të gabuar dhe humbet kështu një rast mjaft të pastër. Mehmeti e ka kthyer për tek Ramilli. Gjithë një Ramilli ka shmangur dy lojtarë të skuadrës mike. Ramilli e mban më shumë se duhet topin dhe por ka fituar një goditje dënimi. Ramilli u penguar në mënyrë të parregullt. Temja e ka Onana, një mesfushor organizator mjaft i mirë deri në këto momente. Është një goditje pa adres e njërit prej lojtarëve të skuadrës Beslidhjes. Luhen minutat e fundit, pra kanë mbetur më pak se 4-5 minuta lojë. Nga përfundimi i pjesës dytë dhe e gjithë takimit, ndërkohë që pa llogaritur minutat shtesë në pjesën e parë nuk pati të tilla. Të shohim, vazhdon topin zotrimin e skuadrës mike. Gjobe ka ndërhyrë aty dhe ka fituar një goditje dënimi ose rivënia ansore me duar, pasi topi për herë të fundit është prekur nga njëri prej sulmuesve të skuadrës mike të Suedis. Skuadrës Aramejsk Strianska. Gjobe e ka kthyer prapa për tek Temja, pastaj Ramilli, gjithë një Ramilli. Danaj e ka humbur topin, ka ndërhyrë njëri prej lojtarëve të skuadrës mike, ka marrë dhe nis një aksion i shpejt i skuadrës mike, por ndërhyn mbrojtja është Marku Akansase. Por kemi një pozicion jashtë loje, pra përpara se sa të nisej. Sa duket Akansasa nuk e ka kontrolluar veten, sa është në pozicion jashtë loje dhe rendi për të marrë topin, por ndërkohë gjyqtari ansor ka ngritur flamurin dhe ka neutralizuar këtë aksion, do të thoja, të skuadrës vendase. Raboshta këmbgullet për të marrë topin, por e kanë në zotrim lojtarët e skuadrës mike, një top gjatë nga krahu i djathtë i mesit fushës, por ka dal me qetësi portieri i Gjoka, një portier i dal nga Akademia Beslidhja. Portieri i Gjoka e ka pasuar për tek Ramilli, është një lojtar i ri, një portier i ri, por i cili ka luajtur me moshat e skuadrës së Beslidhjes dhe Flori e ka parë të arsyeshme për ta aktivizuar në këtë ndeshje miqësore, e cila vazhdon të jetë e mbërthyer në shifrat e barabarta. 1-1 ka shënuar së pari skuadra mike në minutën e 34 në Kosic dhe ka barazuar skuadra vendase Beslidhja në minutën e 83 me 11 metrësh të realizuar nga sulmuesi kryesor Jasmin Raboshta. Është një goditje dënimi, ndërkohë që gjyqtarja kryesore Pietrushaj ka dhënë dhe një karton të verdh, pra kemi 3
4 kartona të verë deri në këto momente, prej të cilëve 3 janë dhënë për lojtarët e skuadrës mike të Aramejsk Strianska. Ramili e ka arkuar brenda zonës, por jo në lartësinë e duhur. Raport ka shlyer gjithçka Kansase. Ka shlyer gjithçka, ka bërë keq deri tani, sepse ka realizuar një gol me të vërtet të bukur, një gol që meriton të komplimentohet, do të thoja. Dhe skuadra e Beslidjes ka arritur të shënoj në minutën e 44 të pjesës dytë, ose në minutën e 89 të takimit, pra ndërkohë që pritej që mund të përfundonte edhe 1-1, por ashtu siç e tham në pjesën e parë, skuadra e Beslidjes nuk do ta prishte, do të thoja, serinë e fitorave dhe ka shënuar Kansase një gol do të thoja shumë të bukur, që ka quajtur brenda zonës me të majtën, ndonë se zona ishte e mbi populluar me lojtara. Kansase gjeti shtegun dhe ka dërguar topin në rrjet, e ndërkohë portieri mik nuk ka patur asnjë mundësi për të reaguar, veç se ka shoqëruar topin me shikim drejt teksa shkonte në rrjet. Kansase ka pasuar danaj aksioni bukur i skuadrës së Beslidjes. Nga krau vënohet aksioni, ka pasuar Ramili brenda zonës, gjithë Ramili, por ka ndërhyr edhe gjyqtarja kryesore e takimit dhe ka dhënë fund kësaj ndeshje miqësore, e cila u mbyll me rezultatin 2-1 në favor të skuadrës së Beslidjes, ndërkohë që shënuan të parët skuadra mike Aramejsk Strianska në minutën e 34 me anë të Kosic, dhe ka barazuar minutën e 83 Raboshta me 11 metrësh, dhe Kansase 1 minutë përpara përfundimit të ndeshjes, pra minutën e 89, ka shënuar golin e dytë dhe njëherësh golin e fitores, dhe kjo ndeshje përfundon me rezultatin 2-1 në favor të skuadrës së Beslidjes, e cila vazhdon serinë e fitoreve në këtë edicion futbollistik. Nga unë Martin Dedaj për Valte Star Plus dhe Facebookun Agustin Sinmarin, do të zbresim edhe në fushën e lojës për të marrë opinionet e trajnerëve apo intervistat e qasit, dhe nga fusha do t'japim fund transmetimit. Deri atëherë, miru dëgjofshim. Куда пустили?